Prej 10 vitesh familjet në Frashër të Kuçovës vuajnë për mungesën e ujit të pishëm. Amortizimi i tubacioneve ka bërë që edhe çizmat të thahen, e askush nuk thën vëmendjen tek ta. Ujti kryesorja që nuk kemi ujë. 7-8 vjet neve jemi pa ujë fare. Kemi mush në përkerat. Uj pa bëjmë 10 vjet pa ujë më. I hoqën tube edhe drejt dhe shejtan. Lekët i marrin. Hidroliku paguhet që me lekun, dëgjoti? Në përket dhe në përrejnë për kërcasin. Linja është shumë amortizur, nuk kemi, për thurë se kemi ujë, për fare pak. Në kushtet e mohimit të plot, zgjodhën të hapin puse, edhe pse në zonë malore 1 km larg fshatit e prej aty, kanë krijuar një rrjet artizanal. Me të kejtë kemi por vetë në lumi, ja unë 2 personisa, me 2 plejtë shpi, 1.200.000 vetëm pompë. Ce bëjmë, kemi bërë puse, vetë. Ce bëjmë, ce bëjmë, ngelëm pa ujë. Na përpërrejnë, kërcasim manejnë. Më e vështirë është situata për tokat bujësore, teksa kosto për këtë investim, thonë se u ka shkuar sa një ujësjellës i tërë. Kemi shtri zora, vese lek zora dhe pompa dhe... Ujës kemi dhe para e pagojmë, kontratë, për qarë. Dhe nuk ka përmirësim njërësi. Fshati është vetëm 800 metër, larë nga aksi nacional Kuçovë-Elbasan, por edhe rruga u është mohuar. Madje ata akuzojnë Bashkinë e Beratit për vjedhjen e rreth 20 milion lekëve të mbledhura nga ata vetë. Rrugës janë dhënë 15.000 pand, i ka dhënë çunat, janë 3 çuna na 5.000 pand. Je ka dhënë rrugës dhe rrugën e kanë bërë cop cop. Bashkisi ka dhënë, se punëtorët e bashkisë erdhën në shtrun. Lekët bashki i mori. Kush i mori? Neve i morëm. Unë po bëj 23 vjet, s'kam parë lekë na që verrija me sy. Një pjesë tonë di kanë paguar para, një pjesë çunat e migrantëve. Panorët thonë se investimi i fundit i bërë në këtë aks, ka qenë në periudhën e komunizmit.